Fitoj qmimin e parë në samitin botëror të inovacionit, kush është vajza nga fusharzi. Shqiptarët që kanë arritur të jenë të sukseshëm edhe jashtë vëndit, i janë të shumë, mi distyre është edhe emri Serena Lekës. Serena ka shkëllqyër në samitin botëror të inovacionit në kinë. Vajza nga fusharzi, mori pjesë në një event të organizuar në fushën e si përmarjes, ku fitoj dhe qmimin e parë. Serena Leka është e vetëmja studente shqiptare që ka fituar një bursë prej 50.000 euro nga Danimarka, po ashtu ajo ka udhëtuar në 15 vëndet të botës. Studimet master, ajo i kreu në Universitetin e Arhusit dhe falë rezultateve të mira, asa ju mundësua një punësim në këtë universitet kurse temën e diplomës e përgatiti duke pashpunuar me njën nga firmat më të fuqishme në industrin ingjinerike Danfoss.